Pandemia COVID-19 vazhdon të jetë tema aktuale. Edhe pas një vitit, ekonomia, turizmi, jeta sociale, por edhe gjithçka çka ka të bëjë me ne, ka ndryshuar. Si është situata në Gjermani, në Stuttgart, por jo vetëm, të mësojmë se si jetojnë bashkëqytetarët tanë atje, të cilët kanë pasur një biznes të vetin, të cilët kanë pasur një punë stabile, por që pothuajse rreth një vitit gjithçka ka ndryshuar, si zhvillohet jeta, por edhe atë se sa ka përparuar ndoshta medicina për gjithë këto vite. Në lidhje kemi bashkëqytetarin tanë, i cili na lajmërohet, është Safet Lajka. Të përshëndesim Safet shumë. Faleminderit thirrje, përshëndetje të gjithëve. Faleminderit edhe juve që pranuat ftesën. Tani u bë një kohë gjatë që nuk kemi folur. Çfarë ka ndryshuar Gjermë tani? Faktikisht nuk ka ndryshuar kur gjë lajnë në pandemi tanë. Veç që se me thënë, ditë për ditë ndërrohet ka diçka, veç që situata nuk ndërrohet. Problemet i kena njësej, problemet ekonomike, problemet shëndetësore edhe këto. Dhe po filloj për ekonomisë, na kena punu veç një kohë të shkurt, për me 18 maj, vjetën e kalumun, deri në gjysmë tetorit, edhe janë myllë komplet të andrugajnë, 100% dhe më thanë janë myllë, edhe ala janë të mylluna, pa që një ditë. Ata janë mërisht të mylluna, edhe së mundën e ba kërgja. Asë mrejnë, asë për jashtë, kërgja së mundën e bajqë. Është situata aq e keqe që nuk ju lejohet as në vendin ku jetoni ju, që ndoshta të hapet pjesërisht një pjesë e ekonomisë apo gastronomia në përgjithësi, nuk e di pse, por gastronominë e kanë seleksionuar që diçka nga ku vjen edhe infektimet më të mëdha. Drejt me thënë, unë po flas për gastronomi, se industria në Gjermani është zhvilluar më shumë. Këtu shembull punojnë supermarketet, gjërat që janë themelore për me jetu, edhe da fabrikat mëdha, që edhe isha problemi më se shumica thëjmë pse me punu fabrika, shembull Mercedes me 1000 punëtor, e mos mu qitë gastronomia, se me tanë faktet që janë të mbledhuna, deri tash kanë thënë që në gastronomi nuk ishte problemi më si dhe mos për jashtë, nuk ishte problem, edhe nuk mundet njerëz ose infektojnë shumë pak. Mirë po bëresh politika e shtetit kështu, që me myll gastronominë, e shifni edhe në majtësi, unë për që të mërame shikaj lajmet, në që ose myllë dhe shkatin myllë gastronomia. Në këtë kena akceptu, së nga ka metë kur gjatë tjetër, dhe me thënë tësh që është në gjysmë tetorit, deri ditët sotme, edhe si duket edhe komplet majin, ka me qenë komplet e myllën. Dhe me thënë komplet qelësin, shansë nuk e me qilë asë për mrena, asë për jashtë. Më tregoni pak, Safet, sa keni pasur humbje Gjermë tani, çfarë ju ka ndihmuar shteti edhe a ju ka ndihmuar shteti? Edhe nuk ishte me ditë sot me maren kjo humje ka marrë edhe ma vonë, edhe kur t'i qilin dukajt, në që ose mundën e mi qilë, thirë ka mi qilë është për jashtë, a ishte edhe probleme edhe maj mëthë, se shemull në nëkjera në nëllqenë ku ishtë moti mirë, tanë kohën, për këtu 2 ditë bjeshi, 3 ditë del dili, edhe dhe të me të qilë të mullë. Edhe mund edhe me nodhë që e qilë 2 sahat, dhe në mirashi tanë ikim, edhe atë kërëve pas humje. Sa ka me qenë humja, unë nuk di, unë të shemull e kam për me qenë punëtor që janë në shpi, ta në kohën, ata marrin paret për shtetit, 66%, janë pagume për tyne, mirë pa qirat, ta në qenë atyra dhe të mi pagu edhe ma gjatë. Probleme dhe të mi pagu edhe ujnët se dhe i herë dhe të milat dhe të mi vëllu. Prej shtetit, ka mundësi të ndryshme me marë, ka sistemet ndryshme me marë, veç që ka shumë që i kanë marë, sidomos të dukajnë që janë pak ma të vogël, restoranit ma të vogël, mirë po, si thomë në, edhe është fjale moshme, Gjermani nuk falë pare. Edhe unë e kam pa për mu vendimin që mos me marë njëm për shtetit, se dikur të të paguan të pare mrapa, 100%. Se kena pa herën e parë kur kanë napë njëma, dhe me thanë fillim prillet vjetën e kalumën, ka napë njëma, mësë edhe me njëmë dytë, kur e ka napë edhe njëherë, i kanë marrë dhe njëmët e para prek mrapa. Veç që dikur ka mu dash më këthy e të, e ma mirë sa mundën e njëherë për njëherë kështu,
nuk mundën ama atëherë s'kena është me bërë. Veç që unë kam pru vendimin mos me marrë një për shtetit, se diku do të kthehen mrapa 100%. E bërë kena pas situatës më dhe mas zoshme me këthyet e para atëherë, e ma mirë kështu, sa tec. Intervistën jemi tani duke zhvilluar ju në atë ambient ku gjindeni për momentin, është një ambient ku organizohen konferencat të ndryshme, evenimente familjare si dasma, fejesa, apo edhe ditëlindje dhe diçka të tjera me një numër të konsiderueshëm njerëzish. Këtë vit, çdo gjë është anuluar? Një vit nuk ka pasur fejesa, martesa, konferencat të ndryshme? Gjithë shka u pezulluar? Janë 3 objekte, janë njëni pej tjetrit, janë 4-5 minutë të largumën. Sidomos Bazeli, si thonë kena, a I ka punu vjetën e kalumën, dhe me thamë veç me 10% kapacitetit. Aty ka kapacitet për 8.000 vetë, e na kena gudzun në ditë ka 700 vetë më marë, a e shumë pak. Një objekt tjetër është njësaj restoran në qytet direkt, a I është komplet I mbyllën, veç një objekt që mund të është, se kjo ka 30.000 kvadrat, dhe me thënë janë, si tha dhe vetë, evenimente të arsma, edhe vinë edhe firmat për tanë bote, vinë këtu, edhe rrimë me 3-4 ditë, se bajnë konferenцët ndryshme, një për ishtë në edhe ligji, edhe shumica bajnë home office, edhe jetësh pa dhe sigurisht një vetë dy, nuk ka në ardhë këtë s'po merë media, vjetën e kalumën, të me thënë, janë anullu komplet tana, por që asë kena pas, përmi 600 evente janë anullu, edhe për këtë vjetë janë anullu komplet, të me thënë, deri marim dhjetorit nuk ka kurqa, zero. Vesh që se mund edhe shkare për restorane me punu, se evenimente nuk ka asë I farë. Je në kontakt me ulqinakët e tjerë? Jo, kam kontakt, shumicë ulqinakët punojnë në për gastronomi, edhe atë e në situatë shumë zoshme, kam edhe shok, edhe njerëz tjerë që janë në situatë zoshme, se përpara kanë fitu 100% rrogën plus bakshishin, shemulli, si kamarierë, e të shkojnë shtëpi me 66%, do të më paguesh pak më ndrysh, rrihet një shtëpi të babës, nanës, shpadiun, këtu duhet të paguhet banesa dhe të paguhen tana, e janë situatë me njës, 100%. Safet, dëshiroj të ndalem edhe tek një pjesë tjetër. Për gjithë shikuesit të cilët janë duke na ndjekur në këto momente, do shtë ka nga ato që ju kujtohet, por e besoj që edhe një pjesë të mirë nuk ju kujtohet. Safeti, para se të shpërngullet për në Gjermani, ishte student I mjekësisë. Më pas këtu përfundoj 3 vite, më pas u shpërngull për atje edhe e përfundoj mjekësin. Por që nuk ka punuar në mjekësi prej asaj kohe. U riktheve pas 21 viteve në mjekësi. Tani nuk dëshiroj e di se për çka je duke punuar për momentin, por ndoshta është më së miri të na spjegosh rikthimin tënd në mjekësi pas 21 viteve. Unë kam kryer mjekësinë me të nanën në Podgoricë, edhe kam punu një kohë të shkurt, kam punu në Tivar, edhe një gjysmë vjetën duhet kam punu në qenë ambulant, dhe masaj kam qenë në Sarajevo 2 vjetë, edhe prej aty mësaj kam marrë në Gjermani. Në Gjermani mësaj kam punu, një 10 vjetë kam punu në spital këtu, kam badhi specializim 2 vjeç, ma qatë, kam marrë diplomën gjermane këtu, edhe me 2020, me 2000 e kam larë fare, dhe me thanë s'kam punu, kam hyrë në diçka tjetër me punu, edhe tesh me këtë pandemi, tikur në 10 orë, vjetën e kalumën, u shpall konkursi që kërkojnë shumë personal medicinës për va vakcina. Kur mendova hajtë sa më dhe në shtëpi, edhe mërzit edhe njeriu, tanë kohën, pa lemrohem. Unë jam lemru atje, bat një janar, I kam qu letrat, edhe nuk kam një për ty në kur gjë. Tanë kohën, se nuk ka pas edhe shumë vakcina, dhe ata janë lemru për një 3 javë, janë lemru,
a mund me fillu me punu. Edhe prej fillimit me tesha të bardha, si përpara, kam pa vendin e punës, ai është vendi i madh që ban vakcinat, me 8 rrugë gjatë, domethënë akera ka 2-3.000, 4.000 vetë në ditë që hynë aty, edhe prej fillimit edhe i herë, derisa të mbarohet kjo pandemi, domethënë tesh për tesh e kam pa kontratën veç për 3 muaj, nëse çilën restoranet edhe objektet, domethënë mund të dalë pe kontrate, e nëse nuk çilën atëherë edhe pak më gjatë. Çfarë eksperiencë është tani? Çfarë ka ndryshuar për këto 20 vite pak a shumë? Pa mirë, tash me dash me fillu në spital me punu diku, 100% kishe me pas pak problem se janë shumë gjana të reja që kanë ardhur në treg, edhe medicina është njohu, ka përparu. Mirë, për në këtë pjesë ku jam unë tash, shembulli, unë direkt i nap vakcina popullit, nuk ka ndryshuar shumë, se është veç një pjesë e medicinës, dhe më thënë nuk baj kur qatë tjetër, veç që nap vakcina. Më vjen kati vakcina është në anë tjetër laboratoriumi, ata i pregadisin tana, unë veç i nap njerëzve vakcina, kur gjama shumë. Dhe më thënë, aty nuk është nërru shumë, sidomos të qendrat për vakcina që janë në Gjermani, këta janë formu të reja. Këta nuk kanë pas eksperiencë me të punë, nuk ka pas nevojë me qitë qendrë vakcine. Për mu gjëra mirë se tanë dhe me thënë jena një situatë të re që duhet më fësua dhe me thënë pa problem, unë pa i ditë për ditë. Është diçka mirë sepse edhe ke mundësi të kontribosh në të mirën e popullit, ke mundësi pse jo edhe t'ja rifreskosh ndoshta memorien vetes me atë se për çfarë ke mësuar, për çfarë ke studiuar. Më trego pak si është situata aty ku je ti për momentin në repartin e vakcinimit. Po mirë, për gjithë ditë ma shumë vinë vakcina, 3 milion njerëz, edhe duhet shumë. Në fillim ka qenë pak më azor të 3 muajt e parë s'kena pas shumë, për të shifet për çdo ditë ma shumë që napin vakcina, dhe me thanë që është javën e kaluar edhe mjekët e shtëpisë janë, nuk di se janë 70.000 mjekët e shtëpisë në tanë Gjermani, që ata napin vakcina njësej. Edhe thanë që deri diku në maj, në gjysmë majit, fillojnë edhe mjekët firmave, që tanë firmat e mëdha, Audi, Mercedesi, tanë që janë, i kanë mjekët e vetë edhe medicinën e vetë në shtëpi. Dhe me thanë atë i bajnë punëtorëve të vetë vakcinat, edhe më merr mendje që deri diku në muaj 7 ka më kryer në Gjermani vakcinimi. Janë të kënaqur qytetarët gjerman, janë të interesuar në fakt për vakcinim, i besojnë vakcinës? Edhe është me ligj që rregulluar ka pas të probleme me AstraZeneca, atë keni një edhe ju, dhe lloje sinus tromboze, numri është shumë i vogël, po prap njerëz ka frikë. Na kena tash për tash 3 vakcina dhe më thënë AstraZeneca, BioNTech, Pfizer edhe Moderna. Këta vakcina janë pak ndryshme, Moderna edhe Pfizer janë mRNA vakcina, AstraZeneca është një mënyrë tjetër, mirë po që kanë bërë ligjin e ri, dhe më thënë tanë njerëz që janë përmi 60 vjeç, do të marrë AstraZeneca, se aty nuk ka pas probleme, e në 60 vjeç Moderna edhe BioNTech. Vinë shumë, pa problem, 100% atë që kanë frikë dhe nuk vinë, presin, veç që na kena kapacitetin me AstraZeneca të 3 vakcinat nepen në qendër, veç që pletisht tanë kohën, sidomos tash që e kanë ndruar dhe prioritetin, në jene tash në fazë, njerë kanë qenë 80 vjet, 70 vjeç, tash pejt hanës kanë filluar edhe për 60 vjet plus me nap vakcinat. Dhe më thënë kjo është kjo faza re 60 deri 70 vjet. Vinë pletisht në deri prej natin 8 ishte qilur, qendër deri mbrëmje 9:30, tanë kohën i shplet. Për AstraZeneca, për shkollaj vakcine, njerëz të vinë. Njerëz të veç këna, po tanë botën ke njerëz që janë kundër vakcinës, unë me thënë drejt, AstraZeneca është shumë vakcinë e mirë, veç që 100% me shku, kështu është kështu, si është nuk qëtë, është nuk ti, e kanë ba 5-60 vjetë plus,
nuk ka asnjëfarë problemesh edhe nuk ka. Njerëz vinë e marrin edhe mirisht. Gjerme tani për këto 3 javë sa je ti në punë, nuk ke pasur probleme, sepse vakcinat në përgjithësi e dim që kanë edhe ato efektet të veta anësore, si temperatura, apo ndoshta pak dhimbje të kyçit, apo diçka dhe e ngjajshme. Nuk ka pasur ndonjë efekt i cili është vërejtur nga vakcinat? Tash për tash, me thënë se është numri i njerëzve i madh që vakcinohen, edhe ata kur vinë revakcinim, unë nuk i shaf, se janë 8 rrugë gjata, dhe me thënë, pre regjistrimit, deri 2 herë do të me prit, mas finish mjeku që i tregen, 1 për 1 do të me nënshkru se mërë vakcinën, a unë jam i mrapti atje, dhe me thënë, para se nap vakcinën, unë jam i mrapti nap vakcinën, edhe njerëz dalin edhe 15 minuta jashtë, presim, a ka dhe i fa reakcionit, edhe thirë më dhe me shku në shtëpi. Po tash nuk di si është, më nuk më mërë menja që është 0% kështu, s'ma mërë mendja se nuk ka dhe mundësi, nuk ka dhe vend. Unë reakcion, dhe më thënë, kër e mërë dikush vakcinën, thonë që se ka pak reakcion ishte dhe mirë, se e shef njëri që ka dobi për i kësaj. Të shke BioNTech, se flasem edhe në Medvedit në mërë punëtorve, ke BioNTech është shtu që vakcina parë ishte pa problem, më të përdhim pak dora, ke vakcina dytë, dhe më thënë, unë e kam marrë vetë vakcinën para 1 javë, revakcinimi është me 25 maj. Dhe me thënë, na kena 26 maj, ka mund të lirë, se pritet me vakcinë dytë BioNTech-ut, pritet reakcioni pak maj madh. Reakcioni dhe me thënë me pas pak temperaturë mramje, që ka është gjanë normale. Veç që nuk ka asnjë farë efekte tjerë që kam marrë veshën direkt e shumë punë atje me pas një farë probleme shtëdhenjë. Tu në Gjermani ka pas, me këtë sinus trombozën, ka pas qëset me AstraZeneca 30 vetë që kanë pas. Nuk di që me thënë, ma me pas për e një vakcinë, mas me pas mundësi me zgjedh, nuk ish me folë kërkush për këtë punë. Mirë po bele jena një situacion, kur kena 3-4 vakcina, mundën e me zgjedh, e bele ato është problemi. Njerë zgjedhen, provojnë, si që me thënë, veç që unë me dhe që ta vakcinat janë të mira, gjithë se kush duhet për veti me ba një farë vendimet që vakcinat dhe me marë. Normalisht që po. Tani vjen ajo pyetja tjetër, keni planifikuar pushimet tuaja verore, apo ja keni lënë kohës që ta shohim se në çfarë situate do të jemi? Na kena planifiku, pak do të mi planifiku, unë na kena pa planin dikun në fillim shtatorit, na kena ba vjetë edhe planin marës edhe i herë, pas na doli pak nësh, estimet fillim shtatorit se ma përpara s'ka me mujt, ja vesh punë e vakcinave, vesh që kena uzdajnë që për qirim firme që fapilon me punu, vele për jatë punë me nej edhe pak, dikun fillim shtatorit ishte më dash më ardhë. Dere atëherë rrët edhe vakcinimi, revakcinimi këtu, e për ishte situata pak ma mirë. Dhe para shtatorit nuk ka shansë. Kjo do ishte shumë e mirë, sepse do kenë atëherë është ajo mundësia që të mendojmë që do të vazhdohet edhe do të rikthehet ai normaliteti të cilën e kemi pasur para pandemisë shumë shpejt. Unë të falenderoj Safet për kohën e ndarë me shikuesit e televizionit e Uta Mbë Qefi që ishim në lidhje së bashku, edhe që këto informacionet të rëndësishme i ki ndarë pikërisht me neve. Dhe inshallah shifën e shpejt. E besojmë edhe ne. Gjithë të mirat dhe punë të suksesshme. Faleminderit gjithashtu. Shikues të nderuar, me neve në lidhje ishte Safet Lajka. Mësuam pak edhe se si qëndron situatat me gastronomin, por edhe me vakcinimin. 2 fushat të cilat shumë mirë është duke i përcjellur vetë.